janë marrëdhënie të fëqinjësisë mirë mes nesh, mes vendeve të rajonit. Dhe një bashkëpunim i mirë rajonal. Sepse me bashkëpunim të mirë rajonal, me projekte ndërnesh, projekte ekonomike, projekte të ndryshme në të gjithë sektorët e jetës, ne vetëm kështu mund të ecim përpara. Dhe mund të ndihmojmë njëri tjetrin. Bashkëpunimi rajonal mbledh të gjithë udhëheqësit e rajoneve të vendeve të Evropës Jugëlindore dhe duhet që ata të jenë të kujdesshëm dhe të përgjegjshëm në deklaratat, në mesazhet që dërgojnë. Sepse pjesa më e madhe e qytetarëve tani i ndjekin këto mesazhe dhe çdo mesazh i thënë në mënyrën jo të përshtatshme dhe jo të duhur mund të krijojë ndjesi negative tek qytetarët dhe kjo s'është gjë e mirë. Pastaj do të ishte vështirë më pas që t'i zgjidhnim këto ndjesi.